SPAK ka finalizuar një nga operacionet e rëndësishme të viteve të fundit kundër trafikut ndërkombëtar të narkotikëve. Një dosje që nis në vitin 2019, kalon në 2023-shin dhe mbyllet formalisht në 2025-ën, me një rrjet kriminal të shtrirë nga Amerika e Jugut në veri të Italisë dhe me degëzime që prekin drejtpërdrejt strukturat e policisë së shtetit në vendin tonë. Hetimet në bashkëpunim me antimafien e Brescias dhe autoritetet zviceriane kanë zbuluar një mekanizëm të sofistikuar trafikimi, logjistike, shpërndarje dhe pastrimi parash, i ndërtuar kryesisht nga shtetas shqiptarë që operonin prej vitesh në Itali. Në krye nga baza operative në Shqipëri, Denis Myftiu, Erion Kapidani dhe Elvis Doçi jepnin urdhra dhe koordinonin aktivitetet përmes bisedave të koduara me algoritme të avancuara, të cilat hetuesit arritën t'i deshifronin falë bashkëpunimit ndërkombëtar. Sipas të dhënave të hetimeve, organizata kriminale kishte krijuar një linjë të qëndrueshme importi të kokainës nga portet e Amerikës së Jugut drejt Evropës Veriore, të futur në kontejnerë detarë dhe të kaluar më pas në Itali përmes rrugëve të transportit të rëndë. Droga ruhej në 6 baza logjistike në Brescia, Verona, Modena dhe zona të tjera industriale të Italisë, ku magazinohej, ndahej në ngarkesa më të vogla dhe shpërndahej në të gjithë territorin italian. Për çdo kilogram kokainë të futur në Itali, fitimet shpërndaheshin në kanale të ndërlikuara cash, të cilat më pas ktheheshin në Shqipëri përmes transportuesve financiarë dhe shoferëve të autobusëve të linjës Itali-Shqipëri. Në total autoritetet italiane sekuestruan mbi 1 ton e 300 kilogram kokainë gjatë hetimit shumëvjeçar, ndërsa gjatë ndërhyrjeve operacionale ranë në pranga 10 persona dhe u bllokuan 550.000 euro cash, 130 kilogram të tjera drogë dhe një armë gjysmë automatike. Por zbulimi që tronditi më shumë institucionet shqiptare nuk lidhet vetëm me trafikun. Në qendër të dosjes së SPAK del emri i Igli Haxhiajt, oficer i policisë gjyqësore në forcën e posaçme operacionale, një oficer që kishte detyrën të hetonte të njëjtën çështje, që në fshehtësi të plotë ndihmonte ta shmangte. Sipas SPAK, Haxhiaj kishte akses të drejtpërdrejtë në aktet procedurale dhe i zbulonte ato tek personat e dyshuar si pjesë e rrjetit të trafikut ndërkombëtar në Itali. Në këmbim ai ka kërkuar dhe pranuar përfitime monetare të paligjshme. Pjesën më të rëndë të provave e kanë dhënë përgjimet e Sky CC, ku Igli Haxhiaj komunikon në mënyrë të drejtpërdrejtë me një prej personave kyç të rrjetit, Denis Myftiun, i njohur me nofkën Zani. Bisedat janë të zhveshura të drejtpërdrejta dhe tregojnë qartë se oficeri antidrogës vepronte si burim informacioni brenda policisë së shtetit, duke paralajmëruar grupin në çdo lëvizje të strukturave hetimore. Në një nga komunikimet Haxhiaj i kërkon Myftiut 15.000 euro duke i thënë se shuma ishte për vete dhe për çunat. Kjo kërkesë vjen pak ditë para se autoritetet italiane të kryenin kontrolle të gjera në bazat logjistike të rrjetit. Në një tjetër mesazh oficeri e paralajmëron trafikantin, Kanë nisur kontrollet, mos lëvizni këto ditë e kam nga brenda. Kjo fjali, e shkruar në aplikacionin Sky, që kriminelët mendonin se ishte i pathyeshëm, është provuar se i referohej pikërisht vetë Haxhiajt. Në të tjera biseda Myftiu kërkon informacion për urdhra arresti, lëvizje të policisë, lëvizje të SPAK-ut dhe kontrolle banesash, ndërsa Haxhiaj i përgjigjet se po kontrollon aktet procedurale. Rri i qetë, e mbuloj unë pjesën e dosjes, i shkruan ai, duke e siguruar se asnjë strukturë nuk do t'i afrohej pa paralajmërimin e tij. Këto biseda të sinkronizuara me veprimet e policisë shqiptare dhe italiane kanë përbërë bazën e fortë për masën arrest me burg për Haxhiajn. Më 25 nëntor, gjykata e posaçme urdhëroi arrestimin me burg të Igli Haxhiajt për shpërdorim detyre, zbulim të akteve ose të dhënave sekrete dhe korrupsion pasiv të funksionarëve të drejtësisë. Më 27 nëntor, Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ekzekutoi arrestimin e tij. SPAK konfirmoi se gruaja e tij gjatë kontrollit të banesës ka tentuar të fshehë një aparat celular të përdorur pikërisht për komunikimet me rrjetin. Dosja e SPAK nuk mbyllet me kaq. Nga 24 personat për të cilat autoritetet italiane kanë caktuar masa sigurie, 6 ndodhen në Shqipëri dhe 3 prej tyre tashmë janë arrestuar. Hetimi pritet të sjellë zhvillime të tjera pasi SPAK ka kërkuar informacion shtesë nga Italia dhe Zvicra për bazat e financimit dhe për rrugët dytësore të transportit të parave drejt Shqipërisë. Mirë pra shikues të nderuar, ky ishte inserti për sa i përket këtij grupi kriminal i cili kishte zgjedhur që paratë i sillte nëpërmjet, le të themi, rrugëve detare, sigurisht edhe transportit nëpërmjet autobusëve drejt vendit tonë, një grup i cili me sa duket koordinohej nga Shqipëria. Aida, tani ti i ndjek shumë çështjet e policisë si gazetare e vjetër, do themi tashi për sa i përket Aman Andi pa dalë akoma tek çështja takoj një ditë një oficer të policisë edhe më thotë mua, po flisja në mëngjes me një kolegen tënde gazetare e re ajo më tha mua. Mirë i thashë unë në rregull, se ti tha u bëre e vjetër. I thashë po nuk bën ai nuk ndihesh mirë, nuk ndihesh mirë. Por ia ktheva dhe ia ktheva shumë bukur. I thashë qoftë se unë jam bërë e vjetër ti je bërë i lashtë. Atëherë, kështu që jo. Kështu që kam me jo, ty. Jo, ideja është ti ke filluar, ke filluar herët. Ke filluar herët në moshë edhe kështu që je e vjetër tani pavarësisht se je e re në moshë. Ç'ishte ky grup kriminal? Ë si e koordinonin transportin e, e, e parave? Por dhe të lëndës narkotike. Lëndës narkotike, patjetër edhe nga Shqipëria. Më intereson edhe roli i agjentit të operacionales Igli Haxhiaj. Po. Atëherë, së pari kemi të bëjmë me një grup, sepse ashtu e konsiderojnë uh, italianët, mm -hmm. pasi janë edhe, uh, le të themi, kryesorët, iniciatorët e këtij hetimi në vitin 2021, uh, i kanë kërkuar uh, prokurorisë shqiptare, pasi nga hetimet e tyre, uh, ju kishte rezultuar që një grup që drejtohej dhe kishte në përbërje të vet kryesisht shqiptarë, por dhe drejtohej nga shqiptarë, dyshohet që kanë edhe bazën dhe sjellin paratë, por edhe sasi lënde narkotike në Shqipëri dhe anasjellta. Pra, kishte sasi lënde narkotike që shkonte nga Shqipëria drejt shtetit italian, drejt Zvicrës e më pas drejt vendeve të tjera të Bashkimit Europian. Ky grup ka në përbërje të vet, pasi kemi një masë sigurie të dhënë edhe për Elvis Doçin, mm -hmm. një emër i njohur i dalë vetëm disa kohë më parë me një tjetër masë sigurie po nga autoritetet italiane, po nga antimafia italiane, pikërisht për trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike, i përfshirë këtë radhë dhe me masë arrest me burg është edhe vëllai i këtij të fundit, por ndërkohë nëse vëmë re listën e personave të që kanë marrë masë sigurie, arrest me burg apo edhe masa të tjera sigurie, një pjesë e të cilëve nuk janë arrestuar, pra vetëm një pjesë janë mundur të arrestohen. Kryesisht janë shqiptarë, kemi aty persona kryesorë, pra nëse flasim për kryesorët, flasim pikërisht për vëllezërit Doçi apo edhe për vëllezërit Tafili, pra Indrit Tafili edhe vëllezër apo kushërinj, mm -hmm. nuk mund ta përcaktoj qartë se çfarë janë me njëri-tjetrin, që ishin në rol kryesor, kishte... kishin bashkëpunëtorët e tyre italianë mm -hmm. që gjithashtu ishin në role kryesore dhe më pas kemi edhe persona të tjerë të hetuar, të arrestuar apo të dhënë masë sigurie, arrest me burg apo arrest shtëpiak që kishin rolin e transportuesve që janë Shoferët e kamionëve me të cilët kishin transportuar apo autobusëve që kishin transportuar sasinë e lëndës narkotike të llojit heroinë që shkonte nga Shqipëria drejt shtetit italian apo drejt Zvicrës dhe më pas tregtohej në vendet e tjera të Bashkimit Europian, pra është theksuar nga italianët që heroina e që tregtohej nga ky grup kriminal sillej nga Shqipëria. Dhe kjo patjetër që është një është një këmbanë alarmi. Më pas kemi ka një diçka të veçantë ky këto hetime dhe ky mm -hmm. operacion. Uh, drejtuesit e automjeteve që bënin transportin e sasive të parave apo edhe të, të sasive të drogës, kërkoj ndjesë, nuk ishin në dijeni se çfarë kishte në kamionët apo në autobuzët e tyre. Jo, nuk e dinin. Dhe çfarë tregon kjo? Kjo tregon që uh, Nivelet e këtyre grupeve kriminale janë shumë të sofistikuara. Pse janë të sofistikuara? Sepse kjo nuk do të thotë që jo vetëm bashkëpunojnë me kompani kamionësh që kanë kamionë me të cilët bëjnë transport ndërkombëtar mm -hmm. të sendeve të ndryshme çfarë transportojnë kamionët, kompani autobuzësh, por mund të jemi edhe në pikën që këto grupe kriminale hapin kompani fiktive, pra sikur do të transportojnë njerëz apo mm -hmm. lëndë të ndryshme dhe në të vërtetë qëllimi kryesor është uh, transporti i lëndëve narkotike e njëjta skemë siç është përdorur nga uh, hapja e kompanive ndërkombëtare të transportit uh, të pasagjerëve detar, detar, detar të cilët okay. uh, për transportin kryesisht të frutave ekzotike që në fakt nuk ishte qëllimi kryesor uh, sjellja e frutave uh, ekzotike apo e bananeve, por në të vërtetë uh, sillnin sasi të konsiderueshme lënde narkotike. Dhe të gjithë ata persona të cilët janë marrë në pyetje dhe prokuroria si italiane ashtu dhe ajo shqiptare janë bindur që nuk kanë pasur dijeni për transportin e lëndëve narkotike që kanë kryer, patjetër që nuk janë arrestuar, dhe, por ka pasur pa diskutim mes tyre dhe persona që kanë pasur dijeni. Shqetësim tjetër apo ajo çfarë ka ndihmuar Policinë italiane për të rënë në gjurmën e këtyre grupeve kanë qenë sasitë e parave të cilat po kapeshin apo po dilnin nga Italia dhe po vinin drejt Shqipërisë dhe. Kishin mbledhur të dhëna që vinin pikërisht përmes autobusëve. Jo, as me skemën Hawala, as me kripto, as me ndonjë metodë tjetër, por Andi ne kishim menduar që kanë ikur, cash, pra, po themi. kanë ikur, po, kanë ikur metodat tradicionale, por në fakt metodat tradicionale nuk kanë ikur. Thjesht janë zgjeruar kaq shumë metodat qoftë të transportimit të lëndëve narkotike apo qoftë edhe transportimit parave, saqë thjesht sa kanë hallakatur le të themi hetuesit. E kanë kamufluar më mirë pra. Jo, kanë hallakatur hetuesit mm -hmm. që duhet merren me kaq shumë rrugë që përdorin grupet kriminale dhe rikthehen përsëri tek ajo rruga e zakonshme e vjetër siç ka qenë. Të gjithë patjetër shoferët e autobusëve që merrnin përsipër të transportonin këto sasi parash që nuk janë të shumtë në numër, janë shumë të paktë, pra janë të paktë ata persona që marrin përsipër të kalojnë vlera miliona eurosh e ishin në dijeni të parave që silleshin në Shqipëri, por jo në dijeni të gjithë linjës se ku do të shkonin dhe se kush ishte kush ishte pritësi, por funksionojnë pra, pse e bëjnë këta persona këtë gjë? Sepse ka një skemë që për çdo sasi monetare që merret nga jashtë vendit për t'u sjellë në Shqipëri dhe e anasjellta, shoferët e autobusëve mbajnë një sasi prej 15 përqindësh, nëse janë Kjo nuk dihet nëse mbahet nga vetë shoferët apo nga administratorët e kompanive, por zakonisht janë persona fizikë këta të cilët bëjnë transportimin e parave. Pra, mm -hmm. kanë thjesht një autobus që patjetër të regjistruar, bëjnë transport ndërkombëtar qoftë mallrash apo qoftë uh, pasagjerësh dhe kanë edhe bëjnë dhe këtë punë, pra që sjellin uh, paratë e fit, përfituara nga trafiku i lëndëve narkotike apo edhe nga aktivitete të tjera të paligjshme dhe i sjellin në Shqipëri duke mbajtur 15 për qind të vlerës. E kuptoj. Roli i Igli Haxhiajt. Po, patjetër. Që është, domethënë, kam përshtypjen e agjent i operacionales se tu ka pasur në kohën kur kanë filluar hetimet mm -hmm. e mhm. italianëve dhe të prokurorisë së posaçme, ka qenë pjesë e forcave operacionale. Çfarë ndodh dhe pse ka pasur informacione Igli Haxhia? Igli Haxhia ka pasur informacione sepse ne kemi dëgjuar shpesh Dumanin që ka thënë që ka persona të cilët kanë dekonspiruar dhe janë pikërisht nga këto të nga këto të dhëna që dalin. Duke qenë pjesë e operacionales, shpesh prokuroria e posaçme në bashkëpunim me Byronë Kombëtare të Hetimit, kur kanë persona në vëzhgim apo në përgjim apo në ruajtje, patjetër që bashkëpunojnë edhe me departamentin e drejtorisë operacionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit dhe të gjithë agjentët vihen në ruajtje të subjektit që ata kanë. Nuk janë në dijeni të hetimit, por vetëm kanë një subjekt për ta ruajtur, për të vëzhguar të gjitha lëvizjet, takimet që bën apo për të vendosur edhe përgjues ambiental. Dhe në dosjen e e siguruar Igli Haxhia del që informon një nga personat e tjerë nuk më kujtohet, ti e di që nuk jam mirë mm -hmm. me emrat, një nga personat e këtij grupi e informon që është Në përgjim jo vetëm ai, por edhe mamaja e tij, bashkëshortja e tij, pra janë të gjithë si familje në vëzhgim, por nuk e di se për çfarë nga ana tjetër, në këmbim të këtij informacioni në një moment i kërkon edhe një shumë prej 15000 eurosh, duke i thënë që unë jam së bashku me dy kolegë të tjerë të cilët më ndihmojnë për të siguruar këto informacione dhe patjetër që unë të të jap informacion, kjo edhe kushton. E qartë. Atëherë pra kemi pasur dikë që tradhtonte rol aktiv, tradhtonte policinë, policinë e shtetit. Faleminderit për këtë shpjegim kaq të plotë dhe kaq të saktë, Aida. Avokat, ë tani kemi një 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 anëtar policie me një post, le të themi me një pozicion. Aktualisht ndjesë se harrova ta ta them, mm -hmm. aktualisht Igli Haxhia ishte pjesë e antiterrorit, e drejtorisë mm -hmm. antiterrorit, patjetër edhe aty specialist, pra oficer. Okej. Okay. Pra tani po. Ç'është një, do ta quaja tradhtar, ëh, që ka tradhtuar uniformën e policisë së shtetit, ka bashkëpunuar dhe përse kanë tendencën që personazhe të tillë të shkojnë të bëhen palë me grupet kriminale. Ka pasur aktet në dorë personi, ka ka qenë në dijeni të hetimit, ka pas aktet, domethënë çfarë po ndodh e çfarë jo. Jo, më jo, aktet ta thashë Andi tani se e shpjegova, jo më kot. Nuk ka pasur aktet në dorë. Ka pasur akte në dorë. Pra, ë Ok, mund të ketë bashkëpunuar me persona të tjerë, por një agjent i një agjent, po sepse e citon në një fjali, por ne nuk e dimë. Sepse në fjalitë që thotë, ai thotë vetëm jeni në përgjim, por jo se për çfarë, jo se për çfarë ishte në përgjim, se një agjent i operacionales nuk ka hetimin E kuptoj që doni të po përcillni faktin. Si kanë rënë në dorë? vetëm faktin që ky person duhet të vëzhgohet, të hetohet, t'i ndiqen të gjitha takimet, çfarë bën dhe çfarë nuk Se si ka rënë në dorë nuk e di, po ka pasur akte, ka pas një pjesë të akteve të cilat Okej, atëherë Çfarë ka i ka pasur apo jo? Po ka patjetër, patjetër. Do të kemi parasysh që një person i cili merret një masë sigurie prezumohet i pafajshëm. Unë jam i bindur që gazetaria ka një mision shumë të vështirë, po shumë të rëndësishëm për zbardhjen e së vërtetës që është të transportojë ose më mirë të përcjellë tek opinioni publik fakte të cilët vijnë si pasojë e një lajmi që ka dhënë Policia e Shtetit në bashkëpunim me Prokurorinë. Këtë e ka dhënë vetëm Prokuroria. Tani, Prokuroria. Tani lind pyetja që gazetari sjell një fakt që prokuroria do ta përcjelli dhe lind një pyetje tjetër, çfarë do t'i shërbejë prokurorisë në rast se gazetarët do të përcjellin këto fakte që ky i operacionales, ky i antiterrorit, ky i prokurorisë, ky oficeri i thjeshtë i policisë së shtetit, çfarë do të provojë prokuroria? Të shkundin policinë e shtetit që në rast se në radhët e tyre ka tradhtarë të mos tradhtojnë e mos të konspirojnë. Në flagrancë që ka pasur punonjës të lartë të policisë së shtetit që kanë qenë bashkëpunëtorë të grupeve kriminale. Këtë po them. Jo, një sekond. Një sekond, një sekond, një sekond, një sekond, një sekond. tjetër gjë. Po një sekond, ta mbaroj, ta mbaroj, po ta mbaroj, se po s'më lë ta mbaroj. Po bie po ta mbaroj, jo, se unë kurrë nuk bie. Më dëgjo, po më dëgjo ta mbaroj. Unë po po mirë, unë po po them drejtues të lartë të cilët janë po kapur si bashkëpunëtorë po do të ndihmoj, po do të ndihmoj. Do të sqaroj, të sqaroj po do të ndihmoj, po do të ndihmoj. Opinionin, të sqaroj pak opinionin. Kush e ka thënë atë? Gjatë hetimeve paraprake për këtë procedim penal janë mbledhur provat e nevojshme të cilat provojnë se shteti si shtetasi Igli Haxhiaj në cilësinë e oficerit të Policisë Gjyqësore në Drejtorinë e Forcave së Posaçme Operacionale në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit i ngarkuar për kryerjen e veprimeve hetimore dhe proceduriale të procedimit penal në fjalë u ka zbuluar personave të dyshuar të dhëna të akteve proceduriale që përbënin sekret hetimor. Pra kjo duket që është e rëndë, ë, avokat. Edhe një herë, e rëndë mund të jetë sepse prezumohet e, e, po, i pafajshëm dhe do të provohet nga gjykata. Dhe tani të mbaroj atë që thashë më përpara, që do të thotë Shumë funksionarë të Policisë së Shtetit janë përfshirë në grupe kriminale. Kur thua shumë, ç'do me Kush thënë e ka shumë? thënë këtë gjë? Ç'do me thënë shumë? A Janë kryetari i 13800. SPAK-ut në komisionin parlamentar, sepse unë nuk them ato të cilët do kryetari i SPAK-ut t'i them, Ç'do me thënë shumë, unë po avokat? them atë që Ç'do me thënë vetë shumë? kryetari i SPAK-ut ka Janë thënë Dy, tre. që ne nuk kemi besim tek funksionarët e Policisë Jo, së jo, Shtetit. e ka thënë, po s'e thotë E më. th- A, po, është fakt konkret, po pse ti më thua që e them unë? Po s'e them unë, sepse e ka thënë pikërisht ai i cili duhet të godasë sepse i kanë thënë, ore, po dole ti në komision duke thënë që shteti ka maru, edhe ti ke marrë fund sepse ti përfaqëson interesat e shtetit ku bën ndjekjen penale. Po deri sa ta kuptojë ai afërmendësh do shumë kohë. Pra, do të thotë që policia e shtetit, sipas zotit Dumani, që ishte ai që duhet të godiste edhe krimin e organizuar, kishte dështuar se pikërisht zoti Dumani na faktoi publikisht që ka dështuar policia e shtetit. Tani na faktoi. Nuk është fakti im, tani nuk është na fakt, faktoi. nuk është fakt Kur që vjen unë. puna, kur A, vjen puna po, te korrupsioni, çfarë? për çfarë po Jo, flisni më te parë, nuk na korrupsioni, kishte një faktuar. sekond, një sekond, te korrupsioni prodhon statistika, ndërsa te krimi i organizuar nuk ja mban, sepse është rasti i 11 nëntorit që u bë në Rinas dhe duke marrë si referencë pozicionimin e tij në publik që thotë që policia e shtetit është kapur në flagrancë, unë si qytetar i thjeshtë dhe si profesionist them derisa Dumani që duhet të luftojë si garip krimin e organizuar afërmendësh, ai tha edhe në pozicionin publik dhe ku në komisionin parlamentar që policia e shtetit sipas tij Janë të përfshirë pothuajse në grupe kriminale. Si Tani, janë gjithë përfshirë? Jo, ai ashtu tha. Punonjësit e lartë të policisë së shtetit tha, janë të përfshirë. Tani nuk e po besoj që tani edhe përfshirë dhe një i lagjes. Ti edhe shumë. Po tani unë unë do them çfarë tha ai. Po mirë, nuk do them çfarë them unë, sepse unë personalisht kam thënë edhe në rastin e atij Bistrit, mos gaboj Bistri ishte. Po. Po, Prezumimi i pafajësisë, edhe në rastin e atij tjetrit që e kapi të rrugores për një kot, një dosje koti, ça ishte, po, zer, po, edhe atë kot e kanë kapur, pse e kanë kapur kot? Sepse në rast se zoti Dumani do kishte vullnet të pastronte krimin e organizuar, fillonte nga A-ja, secili nga ju mund të mendojë kush është A-ja vetë, Edhe shkonte deri te Zh-ja në fund fare të Policisë së Shtetit, sepse mos harroni një fakt, Policia e Shtetit Policia e Shtetit ka pasur shumë anë. Policia e Shtetit Se i bie që është policia që mbron jo interesat e çdo qytetari shqiptar. Por e di kush është problemi që këtij nuk ia mban, të thotë. policia e pushtetit dhe të bëjë një krahasim me punonjësit e ndershëm të policisë të shtetit. Ky nuk ia bën nuk ia mban thotë që policia e shtetit është shndërruar policia e pushtetit dhe fut të gjithë fut të gjithë punonjësit e policisë në atë lojë që do ai ta bëjë sepse nuk don të luftojë krimin e organizuar për shkak se nuk e di mbahet peng po, puna e tij është të mbahet peng por edhe policia ka fajin sepse nuk i tregon Dumanit që ne po luftojmë krimin e organizuar ndërsa ti je ai i cili nuk ta mban ta marrësh krimin e organizuar pra policia e shtetit është shndërruar policia e pushtetit po të tregoj po tani hajde tani më lufto mos jo. mos mos kërko më fal t'ia prallën Se s'jemi këtu jo, jo, madam. Po të po, tani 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 nuk ka mundësi tani tani ka kemi kanë ardhur për debat, s'kan ardhur për të bërë leksion e nderuar. Debati nuk është po të vendosim me njëri tjetrin, hajde po, jo, vazhdojmë të bërtasim nëse po mund të vesh asgjë, tani hajde ta policinë quajmë e debat. ta mbroni Unë tani, s'di të bëj, lutem shumë. s'di të bëj debate Policia e pushtetit urdhëron e ka thënë faktin. Policia e ka treguar që po e lufton krimin e Po, po. organizuar, të paktën nga statistikat dhe raportet që unë shoh. Po, po, nga mjesi Dëgjo avokat, lutem. Sepse kemi Një rritje Po, 11 në nëntorin, masë po, 11 Po nëntori prit ishte mos më ndalo Rinasi. mua në ngjarje konkrete. Prit, do Po do të pse? ndaloj dhe aty patjetër. Po Do pse të do të qytetar nuk ndaloj. kemi ne këtu. Po për sa Ne kohë duam të dalim kryeministri të do kemi thotë ta siguri. kokat e njëri tjetrit, A ç'të po them atëherë pastaj. po kush e ka fajin? Pra A-ja? Kemi Zh-ja. Mira, Po nuk kemi i me thotë qindra ai. armë Dëgjoje të pak, o kapura dhe me avokat, të qindra lutem. dhe me dhjetra baza luftarake të goditura nga policia e shtetit. Kur kur Kemi kanë ardhur nga personazhe, italianët, kur kemi kanë ardhur nga Jo, po ça italianët, italianësh nga në Shqipëri? gjermanët, O nga avokat, e, në po nga të Shqipëri o huaj. avokat, po më dëgjo Po, tani po, se po. s'po më dëgjon fare. Dëgjoje Më pak. dëgjo. Policia Në e Shqipëri, pushtetit. Shqipëri nga Respekto policia mendimin, të lutem. shqiptare, nga hetuesit Respekto një shqiptar. mendimin, pastaj Po. kundërshto. Kemi baza të të cilat dyshoheshin që përdoreshin edhe për vrasje me pagesë apo për shpërndarje te grupet kriminale të cilët kryejnë vrasje me pagesë. Po. Janë goditur disa baza. Ka hyrë policia e shtetit në vende ku nuk guxoi të hyej. Po, po. Ka hyrë Nga më. mjesi deri në darkë i shikoj. Patjetër që Po, po. patjetër që ka hyrë. Po po, edhe Më unë, avokati se nuk mua do ta hajde nuk ti do me ta mua të pranoj. shikosh që të bëjmë një koment të mirë. Ka Po të lutem arrestuar, shumë, ka këtë ça ka arrestuar arrestuar, statistika personazhe, ka bërë dhe ka në fund arrestuar fare edhe personazhe dhe Po ka ça ka goditur arrestuar? Asnjë personazhe gjë s'ka të arrestuar. cilët më Ore, parë banda e vërtetë është jashtë, konsideroheshin ata si do të janë paprekshëm. statistika, janë statistikat aty Unë brenda. nuk e di a janë statistika, Bandat e as janë vërteta ti ke statistika. jashtë. Unë them çfarë Për shoh. statistika, faleminderit Unë shumë, them them edhe çfarë unë shoh. statistika. Edhe unë Dhe statistika ndërkohë- lexoj vazhdimisht. Dhe ndërkohë nuk ka pasur më as pretendime për dekonspirime nga ana e policisë së Se u shtetit pastrua sa i policia takon e shtetit, ë? sa i takon Jo, operacioneve të unë përbashkëta vetëm të mua bërë të me më lejoni t'ju them prokurorinë një e fakt. posaçme. Ty më thënë, Unë ty nuk e më di a lejoni t'ju është them një pastruar, fakt. a nuk është Më pastruar, fal, unë do të ju jap them një fakt treguesit konkret. dhe mua treguesit më rezultojnë që jemi në një situatë shumë më të mirë se Jo, ç'kemi jemi qenë. më të keqe se sa ju mendoni. Do ju themi vetëm një fakt, edhe pastaj filloni më kritikoni. Nga mjesi deri në darkë. E mbani mend kryepolicin Ardi Veliun? Çfarë ishte? Ishte kryepolic. S'dite me shkru. A ishte i pa... Të tani mos më komento atë, lere tani. A, jo pa deshje ti. Tani nuk dua tani. Ta shumë pra, ja, po, jo, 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 jo. Një sekond. Jo, Po avokat, prita se ti mbaroj, ti the ore, duhet nuk filloj po- nga aja Po dhe unë pritër të të thash, aja, po ka pra, pasur po shumë prit a more, po policia e prit një shtetit. sekond, prit një sekond, Ka ta pasur mbaroj. shumë a, Po, po duhet të si- filloj nga Po si nuk atë, më le, mund të po more thuash, të po aja nga po shkoj, aja. po më dëgjoj tani. Po, Ardi Edhe po Veliu them s'dinte të diçka. shkruante, po. Zoti Veli, po, zoti Veliu ishte drejtues i policisë. Ça bëri? E mori Rama, bëri zëvendësministër. Në atë moment ju nga pikëpamja procedurale dhe morale dhe institucionale do kuptoni që policia e shtetit në atë akt që ai shkoi ministër i një qeverie, çfarë ndodhi? Policia u shndërruar si një lojë e pushtetit aktual që është Partia Socialiste dhe policia Si, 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 u si, përfshi kuptova këtë? u përfshi në punën e Partisë Socialiste duke ndihmuar Vendosja Partisë A, që Socialiste. angazhoi. E angazhoi Tregon që është politikisht. zgjatimi i qeverisë Dhe policie. pastaj Zëvendësministri çfarë është. bëri? Zëvendësministri I kishte të infrastrukturës. infrastrukturës pas Belindës. Që e zëvendësministër. Pastaj, pastaj e mori nga zëvendësministër dhe ku e vendosi? Ai i cili do kontrollonte punonjësit e policisë. AMP, kreu AMP. AMP-s. Tani vetëm këtu në këtë ngjarje do kuptosh qartazi që diçka nuk shkon mirë me policinë e shtetit. Edhe sot që flasim. Nuk di. Lere tani Adin nuk di shkrim, është puna e tij. Muhamet Nuk Rrumbullaku e fare. Nuk është në ndonjë Po tani ka ikur ai tani. Zëvendës- Ka ikur se ai Po kjo ka atë të e bëjë me hoqën, e moralin di e si e hoqën personit. atë. Atë e Ndaj di si e them. hoqën, e hoqën kështu. Shkoi Taulant Balla se donte me e pastru, vuri një ligj të ri. Qa është ligji i ri? Që ky Proda që na bën shumë garipin e kryepolicit, si ku do përfundojë në fund fare? Do japim sim atyre punonjësve të policisë, Se bën garipin. sepse ai në fund fare ku do iki? Do iki nga po- nga policia e shtetit. Do ta përdori qeveria dhe në fund fare do ta flaki. Dhe vetmja rrugë që do bëjë ai, po, dhe vetmja rrugë që ka ai se i shërben partisë. Ai njeri i shërben partisë, derisa partia mbaron punë me ty, pastaj të përcjell. Pra, në këto emra të cilët citova, do kuptosh që partia i ka përcjell, secilit prej tyre i ka bërë një dosje të bukur, që mos kenë mundësi të shpëtojnë. Tani, a është dosje penale, a është dosje tjetër, është çështje e tyre le ta gjejnë me njëri-tjetrin. Unë nuk futem aty. Por, ju duhet keni parasysh që të gjithë këta drejtuesit e Policisë së Shtetit që kanë ardhur në kohën e Partisë Socialiste dhe janë akoma dhe sot, çuditërisht ke shumicën e rasteve që vetë zoti Dumani e ka thënë, që janë të përfshirë në krimin e organizuar. Nuk e them unë, zoti Dumani e ka thënë. Tani, si ka mundësi që zoti Dumani ta thotë këtë, unë nuk e them dot, jo nuk guxoj të them këtë gjë. Shiko, Zoti Dumani e avokat, thotë dhe e unë e uli nivelin e konsideroj, unë e policisë së konsideroj shtetit, çështje jo unë. karakteri dhe jo të gjithë janë njëlloj, sepse ne nuk e Kush kemi tha për unë që jam shembull, e njëlloj? thashë edhe më herët, Po, ne nuk e kemi po Muhamet derisa ata duan Rrumbullakun që të sot kenë. ndonjë zëvendës ministër apo ndonjë gjë, Edhe një më herë, duket nuk të thashë për nuk e di Muhametin, ku thashë për është, atë tjetrën. ç'rëndësi ka, pra, Nëse Pra, e Ard Veliu u kuptoni që katapultua në pra politikë, u është fut çështje morale Po për Ard jo, Veliun sepse është i është po jo, paqëndrueshëm. duhet të kuptojnë Është tjetër qytetarët, gjë. jo më jo, më Jo, ç'më më mirë, intereson mua ai, dakord. se ai ka mbaruar Po punën e pra, vet po aty nuk mund t'i brenda. përgjithësojmë të Qytetarët gjithë duhet të avokat. kuptojnë, Nuk mund jo, të përgjithësojmë qytetarët se duhet të me kuptojnë Rrumbullakun nuk që është kemi bërë sot pjesë, është ë, bërë pjesë pjesë e të lojës, politikës. Më lini edhe vetëm një moment, partia jo, ka më lini marrë vetëm dhe një nuk moment. ka Jo, respektuar. karakteri. Jo, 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 nuk jo. është lidhje Jo, të individuale. lutem, Jo, avokat. jo. Individuale mos. Nuk është Po individuale. patjetër. Mos e vlerësoj për shembull qeveria një individ i cili ka shërbyer Po, në partisë, policinë e shtetit, jo, ka partisë, shërbyer në policinë Pastaj e shtetit, zëvendës ka ministri garantuar teknik nuk është politik. Partisë ka politik garin, është, ka politik garantuar është, rendin dhe politik është. sigurinë, Ka edhe edhe një zëvendës ministër Edhe teknik. një herë, Tani. edhe një Sa herë. zëvendës ministra Edhe ka? një herë. Sa zëvendës Rasti ministra është ka? politik është kryeministri, ministri, zëvendës zëvendës ministri. Sekretari i përgjithshëm nuk është politik në një Sa institucion. zëvendës ministra ka Kaq. një ministri? Mund të ketë sa të dojë ministri. Të gjitha E, ka- politike janë? Po të politike janë, po çfarë mendon ti? Sepse ato vijnë nga politika dhe dhe kabineti Po jo i domosdoshmërisht zëvendës kryeministrit, vijnë nga i politika. ministrit janë funksionar politik për shkak Nëse se nuk i s'po mbroj, nënshtrohen ë, Okej, në okej, nëpunësit mos civil as mos- kodit mos- pe- mos- as kodit nga të tema. punës.